Na ve që kemi pa impaktin e madh që ka pas inteligenca artificiale çdo ditë, ku përshojmë që është pjesë e rutinës tonë, më është po. E sidomos duke marrë edhe feedback-un prej nxënësave tash, fëmijët në këtë rast, ku prej momentit parë nashta kur jemi njoftu me ChatGPT, e kena pa çfarë impakti ka pas te jeta e tyre. Ne shohim diçka shumë pozitive. Edhe çdo herë mundohemi me përcjell edhe të nxënësa që momentin kur shfrytëzohet në mënyrë të kontrollueshme dhe në mënyrë të mirë, atëherë ajo ka me pas gjithmonë një impact shumë pozitiv. Na ka lecu jetën si kur kompjuteri në fillim, kur ka dalë, na mundohemi me, po, me tregu shumë këtë historinë që shka qenë revolucioni prej njerëz të punu gjana me dorë edhe ai revolucioni që ka po kompjuteri njëtën e njerëzve, njëtën mënyrë shë edhe impakti i inteligencës artificiale.